Zoti e bekon fitoren ton. Fitore, fitore, fitore. Kryu i opozitës Lulzim Basha ka mbyllur fushatën elektorale në Korçë, ku ka paraqitur për herë të fundit ofertën e Partisë Demokratike. Teksa radhiti sërish akuza ndaj qeverisë dhe dyshet Rama Meta, Basha i konsideroi 21 qershorin ditën e gjykimit të madh nga populli. Lideri demokrat ka lëshuar një mallkim ndaj mazhorancës për faktin se ajo nuk po e sheh varfërinë dhe rënimin e shqiptarëve. Edi Rama sillet sot si vllai binjak i Sudes në një piramidë të stërmadhe mashtrimesh. Edi Sudja premtoi punësim dhe solli shpunësim. E thamë në fund brëm, e pranoi papunësim, e pranoi varfrin, e pranoi mjerimin. Hallet tuaja, problemet tuaja nuk mund t'injorohen. Pas Korçës, Lulzim Basha u ndal në Elbasan, ku në takimin përmbylljes të kësaj fushate kërkoi votën për programin e Ardian Turkut. Kreu i demokratëve u shpreh se dyshja Rama Meta duan të zhbëjnë pushtetin vendor, prandaj duhet t'i ndalim duart e tyre nga bashkitë, pasi ato janë për qytetarët. Por qeveria Rama Meta nuk e ka mendjen tek ju. Dyshja Rama Meta nuk i ka prioritet hallet dhe problemet tuaja. Dyshja Rama Meta i ka mendjen vetëm te pushteti vet, vetëm te aferat e veta. Duan të kapin përfyti çdo qytet, çdo bashki. Duhet marr përgjigje vëllezër dhe motra. Këta kanë harruar që gjithë secili prej tyre është një qytetar i kësaj republike. Kandidati i djathtë për Tiranën, Halim Kosova, ka mbyllur fushatën elektorale në njësi numër 10, ku u shpreh se kjo nuk është dita e lamtumirës me ta. Takimi i radhës është pas 6 ditësh në kutinë e votimit. Doktor Kosova ka thënë banorëve se kur të drejtohen tek kutitë e votimit, duhet të kenë parasysh se bashkia është pushteti i tyre dhe projekti i tij është transparenca, integriteti, ndershmëria, lufta ndaj korrupsionit dhe komunikimi i përditshëm dhe i drejtë për drejtë me ju. Unë vinë nga ju, nga kontakti i përditshëm me ju, jam një nga ju dhe do t'jem një qytetar si ju, nuk ka hera kri e ndare mi disnesh, por marje përgjegjësisht për të bërë më të mirën për ju gjithë. Të gjithë përpara si një trup i vetëm më 21 qershor.